إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا خير نبيٍّ أرسله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثةٍ بدعة، وكل بدعةٍ ضلالة، وكل ضلالةٍ في النار. اللهم عز وجل أفلندرين prej ti falë dhe ndihmë kërkojmë, salavatet dhe selamet i adërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Në ligjëratën apo në hutbën e javës së kaluar folëm diçka rreth vlerës dhe dobisë së kërkimit të diturisë dhe se sa Islami kushton rëndësi kërkimit të diturisë. Dhe falem dhe undalem vetëm në pjesën ajetit kuranori Iqra. E sot do të flasim për një pjesë tjetër që thot Bismi Rabbi kelledhi i khalak, në emrin e Zotit tënd i cili të krijoj. Çdo besimtar du të ketë parasysh se fjala Iqra leza ka edhe obligime dhe detyra që besimtari du të i përmbush, nëse dan dhe ka dëshirë që ki lezim dhe ki studim të jeti mirëfilt dhe produktdhënës dhe i pranuar tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe këtë po e përmendi që besimtarit ta ketë parasysh që të lexojë në emrin e Zotit të vet i cili e ka kriju, që leximi i tij, studimi i tij të jetë konform udhëresave të Allahut azza wa jall dhe konform ndalesave të tij, që besimtari me anë të studimit dhe me anë të leximit asnjëherë të mos merr guximin që t'i thej parimet Allahut subhanahu wa ta'ala, që nënkupton se leximi dhe studimi besimtarën duhet që ta bëj më devotshëm dhe më të përpik në praktikimin dhe realizimin të urdhrave të Allahut azza wa jall, dhe në asnjëherë dhe në asnjë rast leximi dhe studimi besimtarin nuk e prish në aspektin e moralit, në aspektin e nderit dhe në aspektin fetar. Këtë po themi që her pas heri dikush parcetohet me fjalën Iqra që t'i legalizoj disa harame dhe disa ndalesa që ndodhin në familjet e tona, që ndodhin tek nxënësit e tonë. Dhe këtë nëse dikush merr dhe konteston më njëherë, mundohen që ta etiketojnë me etiketën se ti e kundra arsimimit dhe ti e kundra shkencës dhe studimit. Jo vallahi, feja islame është për studim, është për arsimim, është për avancim, por çdo sen të jetë konform udhëresave të Allahut azza wa jall. Dhe sa asnjëherë Islami nuk i ka thonë njeriu të mos avancohet dhe mos shkollohet, por çdo herë njeriu i ka thonë avancohu, studio, por duhesh mbetur si njeri, duhesh të jesh i moralshëm dhe i ndershëm, dhe duhesh të jesh besimtar i dinshëm i cili praktikon dhe realizon udhëresat e Allahut azza wa jall. Këtë po e përmendi këtu në këtë rast edhe në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot në një lutje të tij, hadithi që është vërtet, ka thonë Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, o Zot, kërkoj prej teje mbrojtje nga detyria e cila detyri nuk bën dobi, dhe kërkoj mbrojtje prej teje nga detyria e cila detyri shkakton çurudi dhe prishje të moralit. Ne jemi për detyri, por jemi për detyri dhe arsimim i cili është konform moralit islam, konform moralit njerëzor. Asnjëherë nuk kemi kundra dituris, por se themi çdo prind duhet ketë parasysh që trekëndshin i cili është trekëndshi patjetërsueshëm për ta mbajtur balancën e arsimimit dhe studimit, është shkolla, është familja dhe është xhamia. Nëse ne këtë trekëndsh që kemi prish, atëherë dituria jonë do të na kthehet bumerang për ka e keqja. Kur kemi thonë se është haram me shku dhe me u shkollu, por çdo kemi thonë se është haram të shkojë besimtari të shkollohet dhe t'ia kthen shpinën në fesë? Kur kemi thonë se në është haram që të shkon dhe të shkollohet bia muslimane? Çdo kemi thonë që bia muslimane edhe ajo e ka obligim dhe detyrë fetare që të shkollohet dhe të avancohet, por asnjëherë nuk kemi thonë që bia muslimane zhveshet kur të shkojë në shkollë? Këtë po e përmendi dhe po të thamë, o bab, a e din ku e ki bijën tënde? A e ke në shkollë bijën tënde apo e ke në treg? A e din ku e ki djalin tënd? A e ke në klas apo e ke në qendra tregtare? A ke marrë ndonjëherë ta kontrollosh çantën e bijës tënde? Në çantën e saj a ka libra dhe fletore apo ka shminka e makiazh e miniça të cilët i zhvesh rrugës? A ke marrë ta kontrollosh ndonjëherë çantën e djalit tënd?
dhe ta shohësh në çantën e tij, a ka libra, a ka fletore dhe lapsa, apo në çantën e tij ka gazeta të fllitshta të cilat prishin moralin dhe nderin e tij, apo diçka Allahu mos e rujt, ala ma keq se kjo. Po themi që besimtarit të hap syt, për shkak se arsyet nuk ekzistojnë më, për shkak se maherët kemi thonë se nuk kemi mundësi me shku në përshkolla me mbulesa. Elhamdulillah tani asnjë drejtor në përshkollat e tona shqiptare nuk ndalon mbulesën në klasë. Ku është mbulesa e bijave tona? Ku është guximi që në bijës tonë shkollë të mesme të themi oj bi, ke hi mbilik, mloja avretin tonë? Ku është nderi, nëse nuk ka mundësi me vënë shami? Çka ka mbet? A me minic patjetër o me shku shami në shkollë nëse nuk vënë shami? Nëse jo shami, atëherë themi veshje tek, veshje në këmish kragat. Atëherë themi mbuloja avretin tonë, në shko me tesha të ngushta që me qërodi dhe gërdit një dunjo gjatë shkuarës në shkollë. Nëse djali jot ka hin bilik dhe ka shku që studion në fakultet, asnjë kjo nuk do me thonë që ai duhet bëhet i amoralshëm, që të prish në derë dhe të bëhe zina ka të mrije. Jo, nëse ai ka mri me shku që studoje fakultet dhe të bëhet student, i themi mos haro se ti, edhe pse ke shku me studiu atje, edhe pse ke shku në fakultet ti, Allah e musliman, Allah e ke për obligim falen e namazit. Këtë balans e kemi pa tjetër që të mbajmë, dhe këtë detyrë dhe obligim mësë shumë të e kam prindërit dhe nonat në përshtëpit e tyre. Këtë për përmendi për shak se mo arsia nuk ekziston, për shak se mo në shkollat e tona lejohet mbulesa, për shak se mo në shkollat e tona lejohet falja e namazit, për shak se në përshkollat e tona kanë ranë në halë dhe drejtorat e shkollave, kemi mri në atë dërejgje dhe në atë zaman që drejtorat e shkollave me shkri dhe me shkrujt lajmërime ndalohet ardhja në shkollë me mini supnja. A dini se drejtorat e shkollave bëjnë kontrola në përçontat e bijave tona për shkak se kjo në përçontat e bijave gjojnë ma shumë shminka se sa lapsa? A dini se ato shminka, ato makiaje ne i blejmë? Ne vajapmi bijave tona ato pare? Edhe themi dhe arsjetomi shkolla, vallahi shkolla si ka fajt. Vallahi edhe drejtorët kanë ngrejt dorë dhe themi u lodhëm, edhe kemi frikë me ngrit zonin nga prindërit, për shak se me bo me athon një fjallë të keqe bijës së ti, sepse ka shtin qonë shminka, vjen këtë kabile, këtë familje të nxesin për fyti. O prindër, o babalar, qojni bijat në shkolla, qojni djemët në shkolla, ama qka, kontroloni ata, nuk do me thonë sepse i kemi qunë shkollë se duhet mu gjveshin nga frima islame. Po, shkolla është obligim dhe detyr, arsimimi është obligim fetar, arsimimi është ajeti i parë i zbritur Kur'an, ama asnjëherë nuk duhet marru, se duhet me thonë ikra, ama bismi rabbi kelledi khalak, në emrin e Zotit. E ky arsimim dhe ky shkollim, që është i gjveshtë, që thret në moralitet, që prish nderin, nuk është bismi rabbike, është ikre leta, ama nuk është bismi rabbike. Ne, nëse dojmë me qu në vend urdhrin Allahut Azza wa Jall, kemi me qu vetëm kur themi evlatëve tonë dhe bijave tona ikre, bismi rabbike alladhi khalaq. Djali shkon në shkollë ashtu si ka hije, në çantën e tij ka lapsa, ka fletore, ka libra. Bija shkon në shkollë ashtu si ka hije, e vesh si muslimane dhe në çantën e saj bardh lapsa, fletore, ashtu si ka hije një nxënësit dhe një nxënësës. Lusë Allahun Azza wa Jall që studentëve ton të jep ymër dhe shëndet, që këto studime sa më shpejt ti përfundojnë. Edhe nxënësve ton të jep ymër dhe shëndet dhe suksese, që të dalin nxënës të mirë dhe të zjellshëm. Por se tham lusë Allahun Azza wa Jall, e lusë Allahun i cili është mbi të kashat ka qej, që studentët ton, nxënësit ton ti bëjnë nga ata që do të jenë besimtar të mirë, e të mos na bën baki që ata të dalin intelektual, që xhamis nuk ja din derën e as kishës që ja di drejt, që ja din rrenin. Lusë Allahun Azza wa Jall që gjithë vëzërit e tonë që janë në Siri, që kanë probleme dhe të lashe, që ata të ndihmoj, por e vëzërit e tonë që janë në burë, ata të shpitojnë nga zulumi i zulumqarve. E ku në kau një hadha, wa staghfiru Allah li, wa lakum fa staghfiru, innehu huwa al-ghafuru rahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أسر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه
وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر Soni safat, mos tini zbrastira me sjosh, pa mbush gjamia mbrenda të mos falet askush jashtë. Mush të gjamin mirë, pastaj nëse nuk mbetet vend brenda në gjami, atëherë ka mundësi që të falë me jashtë. Të kenë kujdesi dhe disa të ri që vinë pak pa me pantule ma moderne, të kenë kujdesi që gjatë shkuarjes në sejshde të mos ju shplot shpina. Të kemi kujdesi dhe thot që të mos e bëjmë këtë gabim. Dalni telefonat që të mos në shqetësojnë dhe banë në hazër për namaz. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. الله أكبر. سمي الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.